Emirse eve Ramazan diye zorluğumuz mimar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men velah. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve inneke tecalul hazene idha şi'te sehlen ve ba'd. Allahune falenderojmë, prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet, selamet, përshëndetjet tona më të mira dhe më të përzemërta, ja drejtojmë dhe ja destinojmë Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, krijesës më të dashur të Allahut xhalla xhelaluhu, familjes së tij të pastër, shokëve të tij besnik dhe të gjithëve atyre të cilët ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Shikues të nderuar, sot me lejen e Allahut do të flasim diçka lidhur me namazin e teravis, për vlerën e namazit të teravis. Pa dyshim se gjithë muslimant e dinë se në Ramazan ekziston një namaz i quajtur namazi i teravis, e cilin shumica e atyre cilët agjerojnë e falin. Andaj, me pak fjalë do të mundohemi që ta sqarojmë dhe ta shtjelojmë çështjen e namazit të teravis, për cilin Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam në një hadith në thot për vlerën e namazit të teravis, në hadithin ku thot men kama Ramadan imanën wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, kush e fal në Ramazan, pra kush falet në Ramazan imanën wa ihtisaban, me iman, pra me besim, wa ihtisaban, dhe me llogari në shpërblimin e Allahut subhanahu wa taala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, andaj dhe që të thot, i falen mëkatet të cilat i ka bo më herët. Kjo është vlerë e madhe, kjo është mirësi e madhe me cilën Allahu subhanahu wa ta'ala e ka dalu muajin e Ramazanit. Për dyshim, se në muajin e Ramazanit Allahu Gjallaj Gjallahu ka mëshirën më të madhe, se sa në 11 muajt tjerë. Andaj, si besimtar, ju të gjithë cilat pëndëgjoni këto fjalë, merë një qashtin e teravis, qashtje serioze, për arsye se me këtë çështje apo me këtë namaz mund t'i afrohemi mëshirës së Allahut subhanahu wa taala edhe më tepër. Për arsye se kur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thot për një çështje se kush e bën këtë punë i falen mëkatet, zemra e besimtarit duhet të vrapojë dhe zemra e besimtarit duhet të jetë e kujdesshme lidhur me këtë çështje. Për arsye se besimtari i cili bën mëkate, e që gjithë besimtarët bëjmë mëkate, për arsye se gjithë kemi mëkate, mi pëmundohemi, të mundohemi që në muajin e Ramazanit t'i afrohemi më shumë mëshirës së Allahut subhanahu wa taala. Andaj, ashtu si thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se kush e fal namazin e teravis, Allahu ja fal mëkatet, men qama ma al imam, pra kush falet me imam, pra është fjala në xhami, për të shkuar në xhami dhe për të fal, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, i falen me kate të cilat i ka bërë më herët. Mirë po, koha është që besimtarët të llogaritin në veprat cilat janë duke i bën. Padyshim se tash ata të cilat janë duke agjëru, ata të cilat po agjërojnë këto ditë të nxehta të Ramazanit, pa dëshim se shpërblimi i Allahut Gjelle Gjelaluhu nuk do të mungon. E shpërblimi i Ramazanit, pa dëshim se është falje më katësh, dhe pa dëshim se agjerimi i Ramazanit është shpërblimi i ti, është gjenneti në cilin, për cilin Allahut Gjelle Gjelaluhu e ka ban një derë në gjennet, në përmjet cilës do të hinë vetëm ata të cilët agjerojnë. Andaj, lidhur me agjerimin, edhe lidhur me këtë muaj, e kemi edhe vlerën e namazit të teravis, për cilin, pa dëshim, musliman të ndërshëm, ju vlezër dhe motra besimtare, pa dyshim se duhet të kujdesemi që këtë vlerë të madhe për cilën Allahu Gjelle Gjelaluhu ja ka dhanë këti namazi, duhet të maselam mas shpina. Për asu se vrejmë se kohët e fundit, vrejmë një, për asu se tash në verë, tash në më, kur Ramazani ka ardhë në muajt e verës, e vrejmë se namazi i teravis është me fështirë, për arsye se është më vonë, edhe për arsye se është më nxehtë, e kështu me radhë, mirë po,
kur besimtari e llogarit shpërblimin Allahu xhalla xhelaluhu, atëherë nuk e ndal asgjë që ai të përgjigjet ftesës së Allahu xhalla xhelaluhu. E kjo ftesë është që ai të vjen në namaz, të vjen në teravih dhe të fal atë. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po na thot që me iman me e bën këtë punë, me besim në Allahun xhalla xhelaluhu me e bën këtë punë, edhe padyshim pastaj me llogarit në shpërblimin e Allahut xhalla xhelaluhu. Namazi teravih, siç është edhe namazi i natës, për të cilin Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë se namazi më i mirë pas namazit farz është namazi i teravih, namazi i natës, e që hyn pra namazi i teravih hyn në namaz të natës. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur na thot se afdalus sala ba'da al faridati sala salat al lejl, namazi më i mirë pas namazit farz është namazi i natës, atëherë duhet që besimtari të vrapoj drejt këti namazi. E në këtë namaz, pra, namazin e natës, hin edhe namazin e teravih, për cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka falë sa ishte gjallë, dhe i ka mësua dhe sahabët e ti që të falin këtë namaz, e i cili është specifik e këti muajt madhërishëm, e muajtë Ramazanit. Namazin e teravih, përveç se është shkakt për me na i falë Allahu xhalla xhelaluhu mëkatet tona, ata të cilët e falin me imam, ashtu siç Muhamedi sallallahu alaihi wasallam po na thot, kush ngritet pra për ta fal namazin në Ramazan me imam, andaj pra e ka mëkatet e falura. Përveç që me namazin e teravih, ata të cilët e falin, përveç që Allahu xhalla xhelaluhu ua fal mëkatet e tyre, padyshim se ata edhe do të shënohen për atyre të cilët falin namaz natë. Pse? Për arsye se namazi i teravih është prej namazeve të natës. Mirë po, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na thot në një çështje e cila duhet të kemi kujdes në ditët tona, që namazin e teravih ta falim me imam dhe namazit e teravih ti bëjmë pra hyzmet dhe ta falim atë me iman dhe me llogari në shpërblimin Allahut subhanahu wa taala. Mirë po, për ta marrë shpërblimin e plot të namazit e teravih, padyshim se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka thënë një hadith: man qama ma al-imam hatta yansarif kutiba Allahu lahu qiyam layla. Pra kush falet me imamin deri sa ajt ta përfundon, pra deri sa ajt ngritet për të shku, Allahu xhalla xhelaluhu ja shënon atij namazin për namaz të natës. Andaj vrejmë se ka ndërprerje të namazit të teravih për çështje të caktuara. Unë them me këtë, duke u bazuar në këtë argument, në këtë hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në këtë thënie profetike, që këti namazi të rrim, pra këti namazi të rrim deri në fund. Dhe të falim me imam deri në sa të përfundohet namazi, për arsye se vllai dashur musliman dhe ti motër e nderuar, qofse e fal namazin e teravih deri sa të përfundon namazi, pra e fal me imam deri sa imami të ngritet për të shku, atëherë do ta merr dhe do të Allahu xhalla xhelaluhu do të ta shënon ty, do të ta shënon ty shpërblimin e namazit të natës. Mirë po, namazi i teravih, i cili është natyrisht është më i gjatë dhe më i gjatë namaz të cilin e dimë që falet me imam, e që i ka pra për çështën e rekateve të tija që falen tek ne 20 rekate, e që mund falen edhe më pak. Mirë po, ajo që është transmitu prej sahabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se kanë falet 20 rekate. Ajo që është më rëndësi në namazin e teravih, është që në këtë namaz ne të mundohemi që të përqëndrohemi në namaz. Andaj, thirrja ime për gjithë ju musliman të cilët agjeroni, të cilët vini në xhami të Allahu xhalla xhelaluhu pas agjenimit cilin e keni baju gjatë ditës dhe pas ngrënjes së iftarit,
I përgjigjeni Allahu Gjelle Gjelaluhu në ftesën cilën u aban për ta falë namazin e jacins dhe pas namazit e jacins të vazhdoni me namazin e taravis, unë ju them dhe u këshiloj që të keni kujdes dhe ta falni namazin e taravis në mënyrë sa më madhështore. Dhe këto vlenë theksohet një tradit e cila është dhe vlenë që të jipet vrejtje traditës e cila është barë tek në vendin tonë ngutja e namazit e taravis. Pra, me qenë se namazit e taravis është me i gjatë dhe frejmë se shumë prej hoxhallarëve gutën për ta falë më shpejt këtë namaz. Andaj, unë apeloj të gjithë hoxhallarët dhe të gjithë imamlarët dhe të gjithë muslimant që namazin e taravis ta falin me namaz me përqendrim, me ngadal, pa u gutë për arsye se me këtë namaz siç edhe me namazet tjera ne adhurojmë Allahun Xhallal Xjalaluhu. Andaj, kur jemi në adhurim, kur jemi para Zotit ton, kur jemi para krijuesit të gjithësisë, nuk bën të ngutemi. Nuk bën të ngutemi në asnjë mënyrë. Mirë po, duhet ta bëjmë namazin në mënyrë sa më të kadalshme, në mënyrë sa më të përqendruar e jo siç po ndodh. Gjithandej xhamive apo tek disa një pjesë e xhamive që në këtë namaz bëjnë nxitim dhe bëjnë gutje të panevojshme për cilat kam frikë se Allahu na rujt mund t'i lejmë besimtarët edhe pa këtë vlerën e këtij namazi. Për arsye se Allahu Xhalla Xjalaluhu na porosit që neve t'jemi të kujdesshëm, ashtu siç na thot edhe në surën Mu'minun, qad aflaha al-mu'minun, kanë shpëtuar besimtarët. Cilët janë ata besimtarët cilët kanë shpëtu, janë alledhina hum fi salatihim khashi'un, ata të cilët në namazin e tyre janë të përqendruar. Andaj, bëjeni këtë namaz, sikur edhe namazet tjera, me përqendrim, me zemër të zbutur kërshi Zotit ton, me zemër të përullur kërshi Allahu dhe Gjelle Gjelaluhu, për arsye se e kemi mundësin që në këtë muaj, më shumë se sa në 11 muaj të tjerë të arrim në faljen e Allahu Gjelle Gjelaluhu dhe amnistin e Allahu Gjelle Gjelaluhu nga zjarë i gjehnamit. Andaj, besimtarë ndëruar, mereni seriosisht qashtin e namazit, në këtë rast, qashtin e namazit të taravis, dhe mos vraponi ju o besimtarë të cilët keni agjeru të nditën tërditën për Allahun Gjallaj Gjallaluhu dhe keni ndejt prej agimit dhe delin e përëndimin e djelit, keni ndejt pa haje, pa pije, e keni privu vetën e juj nga këto mirësi, vetëm për të knaqë Allahun Gjallaj Gjallaluhu, mos jelejoni vetë vetës juj, që pastaj, pas këti namazi, të vraponi edhe të shkoni edhe të nëzitoni për ta kryu sa më shpejt këtë namaz. Edhe, apo edhe të hulumtoni se ku bëhet ky namaz më shpejt. Edhe ndaj, së fundi, i bëj apel gjithë muslimanëve, gjithë atyre të cilët agjerojnë, për arsye se ata të cilët nuk agjerojnë, edhe ende nuk e kanë kuptua se që vlerë ka agjerimi dhe se sa e rëndësishëm është agjerimi dhe se është obligim për ta agjerimi, e bëj apel për ata të cilët agjerojnë që të falin namazin e taravis, për arsye se në të kanë shpërblim nga Allahu Gjellë Gjellaluhu edhe shpërblimi më i mirë është që atyre të falen mëkatët. Lusë Allahu në madhërishëm që të nëj falë mu mëkatët edhe juve të gjithve të nëj falë mëkatët, për arsye se kemi nevojë shumë që Allahu mëshiruesi në mëshiron dhe të nëj falë mëkatët tana. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.